Mirë se vjen në Gjilan. Kjo nuk është statuja vërtet e lirisë, po këtu po bëhet një punim për një njerëz i cili me të vërtetë ka kontribuar shumë në lirisë të Kosovës. E shohim. Sikurse në themelet e lirisë, përmes kësaj vepre synohet që emri i heroit Agim Ramadani të vuloset edhe në rekordet Guinness. Agim Ramadani për mua është një poet, një artist dhe një mbi të gjitha një hero, i cili më ka shtyr dhe kam i dal një jetën në time edhe më ka shtyr që ta punoj diçka të veçantë për tonë, siç është vepra e tij e veçantë dhe gjithë heroizmi i tij për vendin tonë. Do të duhen mbi 1 milion copa të tilla metali të vendosen se cila me saktësi deri në përfundim të kësaj vepre. Materialin kom vendosë të bëjmë me kapset metalit, sepse prej vitit 1913, ku firi Kosovë-Shqipëri ka qenë i blokuar, dhe më thonë dhe i mos lejuar të dëpërtoj manej, kurse po ka edhe vetë heroi komandanti, Agim Ramadani, me gjithë bashkëluftëtarët e ti, deshti zote që e thejat kufi, dhe mënyrë simbolike, mi simbolizu gjithë ata gjemba, ata tela që kanë qenë në kufi, kam vendosë të bëjmë me kopset e metalit. Shqiponjën kom deshtë me lidhë prej vitit 1913. 1912 e Shqiponjë është ngritë në Vlorë. Dhe prej asoj ati vitit, dhe erë në vitit 1999, kufini do me thonë ka qenë i blokun. Dhe për atë i kom simbolizu gjithë dëshmorët dhe gjithë ata njerët që kanë sakrifiku deri në vitin 1999. Besarti nuk është artisti i parë kosovar që synon rekordin Guinness, por personazhi e bën veprën e tij të parën e këtij lloji që synon rekord botëror. Puna gjithmonë është e vështirë. Është e vështirë të punosh për një njerëz siç ka qenë Agim Ramadani, sepse duhet mjaft përkushtim dhe mend që të del sa më mirë dhe të del sa më real imazhi i tij. Dhe është një lloj veçantë, domethënë një ndjenjë veçantë sepse një hero kombëtar i pari në trojën shqiptare po shkon në librin e Guinnessit. Për mua ajo është e veçantë dhe ajo është me vlerë. E gjithë kjo punë do të mbetej vetëm një skicë në letër pa mbështetjen, e cila për besartin nuk mungon. Agim Ramadani ka qenë një person poliedrik në shumë fushat të ti, cili nuk ka qenë vetëm komandant legendar, po ka qenë edhe piktore shkrimtar. Dhe pasi që në këtë rast kemi bisedu edhe me besartin disa herë, kemi arte e konkludim se ja vlen me fillu me një send cilin nuk ja ka arrit askush deri më sot në Kosovë, me këtë konkurim i cili Besarti është pretendent për thyrjen e librit të Guinnessit me figurën e Agim Ramadanit si poet e piktor. Pas përfundimit, ky punim do t'i nënshtrohet vlerësimit nga ekspertët, do të qëndroj për disa ditë në shtetin e Gjilanit dhe në fund do të bartet për në vendin e përhershëm.